Po thoja që Fatmira këndon excellent, bukur e gjithë e gjithë, dhe për Sali Berishën ka këndon shumë bukur. Por, duhet imi realist që në tregun, ku është Fatmira, ka dhe këngëtar të tjerë. Atjetër. Dhe më të mirë. Jo, apo jo? Më të mirë se ajo haj çik debat, po. Po ka dhe këngëtar të tjerë. Her pas here në paredet ose në klikimet e njerëzve marrin vendet para. Patjetër. Kemi? Kë? Hajde son të festojmë dalin me shumë. Jo, na lejon të jetë lumë. Flasim për këtë gjallë, për buri dhe këtë ky lloj gjallë, këtë lloj. Për këngëtare, nëse ky O, zotri! Nëse a i që i shampanjës të duket si këngëtare, e një këtë me në shumë bakë. Dajs, optika number one, më bosh i vizit falë, sa rgulloju me grejsë. Atere, është Linda Morina. Sup, që ka, jo, që ka. Po, për të shi, të lutëm! Super talent. Linda Morina që gjë këndon këtë, vërtet? Ka bo kong Linda Morina për Edi Ramën? O Linda! Do fsi nga u së bëja të gjitha 250 kongët asaj që kam. O Linda, po ti ke bo kong dhe për Lulbashin, mi motër! Se kene ju kong e re? Po si se boni në tikush i kong për gaz bardhin, nuk arritë. Linda Morina! Vjen sot për para jush me singlin në plagë. Cover. Cover në ri. Cover në ri, qiftë e di, në plak, për Lul Bashër. Yes. Oke, regjia më një më pak e kjeni, këngën, strofën e parë. Abe pak përden. Una këtë kongë përdua me kënue, Luli zimi boshe, së me ja, Oke, pra, vetëm se kanë duhet. Dhe se e pare ishte, o, për që është më ritmike, po ta shikosh kjo është më në plagë, është më balladë. është më lovely theme. Vetëm se e katë, njëri, o. Dena, lulla, dena që ishte fare duja. Më pëlqen teksti, o, njëri, o, tjetrit. Po, oke. Strofën? Strofa e dytë që mi marrin të keqin qa ka shkru së tekst është këtë vënd? Qa ka prozator? Na dhe petër jetën filloj studimet në universitetin e Hollandës diplomajin e të drejtës e rëtjoneve dhe e kompeton Oh, në të vjetër, si në vjetimi në Holland, sa futesh nga Amsterdam, rruga e dytë, majtas, në vitin e kishtë në katin e katër, të rangjë e barë, qëllë sa të poshtë apetit. Të njëri ju të vitë kultur a i doni që i doni gjashte o mësu filet e sit nuk e kishte e sit e mire një sekund ngelin progim natë dhjetë e shtate të marim veshu janë bërë a ka pas një të qogja apo jo një bashkë Oke Super tekst këngë Super tekst Vajza Poema mjerimit Digjeni poezita Digjeni poemen e mjerimit Lulli zemi bosha Me zëmero peshmike O atë dëni Shqiperia Partia Demokratike. Kur zonja të shkoj në studio që ta bëj remake të këngës. A mund ta bëj oh të don Shqipëria përveç partisë. Se kanë ndryshuar sa gjë. Oh, përveç partisë. Oh, ti
aty do edhe Partia Demokratike po. Duhet të isha këtu aktuale Mërine. Të do Shqipëria përveç partisë. Oh no no no. Përveç delegatëve deri. Përveç 4600 firmtarëve. Kanë këngët e kreshnikëve shqiptarë. Harroni Muj dhe Alilin. Muj dhe Alili, me zana dhe malit. E di, e keni lecua, po jo? E, po si në... Pa, pa, në të rogën, e le pa, po, ja, po. Okej.